Gjyqtarët e krimeve të rënda shprehen kundër shkrirjes së kësaj gjykate 2 muaj pas miratimit të pritshëm të reformës në drejtësi. Gjatë analizës vjetore, gjyqtarët Sander Simoni dhe Femi Petku thanë se ndryshimet kanë krijuar pasiguri në radhët e gjyqësorit. Mënyra se si është formuluar krijon të një lloj pasigurie në vjetshmërinë e qëndrimit në detyrë të gjyqtarëve të gjykatës së krimeve të rënda. Shprehjet tilla si pushojnë se funksionuari me hyrjen fuqi krijon idenë dhe një impakt negativ në lidhje me disa gjykata që për më tepër se 12 vjet kanë gjykuar çështje të vështira, organizata kriminale, bandat armatosura, grupet e strukturuar kriminale, terrorist, çështje antiterroriste, të trafikimeve, duke kjo mënyrat e tilla të duket sikur dhe një parashikim i duket sikur se non garancin kushtetuese të qëndrimit në detyrë të gjyqtarëve. Është vlerësuar si një zgjidhje jo e drejtë nga ana e gjyqtarëve të kësaj gjykate, që pikërisht një strukturë e sistemit të gjyqësor në Shqipëri, një strukturë që është vlerësuar si nga më pozitivet për aktivitetin e saj, për punën që ka bërë, dhe vjen në një moment kur reforma do një shtytje përpara, pikërisht kjo strukturë duket sikur dëmtohet apo cënohet. Ministri i Drejtësisë Ylli Manjani theksoi se krimet e rënda janë një histori suksesi në këto 12 vite, por nuk la pa përmendur korrupsionin në radhët e drejtësisë. Kohët e fundit kemi patur shqetësime, unë e kam thënë dhe publikisht, nga vende anëtare të Bashkimit Evropian, të cilat vendosin për fatin evropian tonin të përbashkët në lidhje me mosbatueshmërinë apo me bypassin e vendimeve të tyre. Dhe kjo është një gjë që nuk është në interesin ton shtetëror të përbashkët. Dhe kjo kërkon pak më shumë vëmendje, jo thjesht për të shmangur kostot e ditës, por kërkon më shumë vëmendje për t'i dhënë drejtim shoqërisë shqiptare. Projekti i antarësimit të Shqipërisë në Europë është projekti më i rëndësishëm, më seriozi që kemi ne të gjithë bashkë. Gjatë vitit 2015 në gjykatën e krimeve të rënda janë gjykuar 311 persona, 233 të gjykuar janë meshkuj dhe 18 gra. Po kështu janë vendosur 21 masa sekuestro për pasuritë e përfituara nga aktivitetet e jashtëligjshme të grupeve kriminale, si dhe 14 konfiskime pasurish për llogaritë të shtetit.